Par të votoj bugjetin komunal, teksa shprehen paknacit e tyre për këtë bugjet, asamblesë të lëvizjes vetë vendosje e lëshuan seancën e kuvendit dhe kështu pamundsuan hedhjen në votim të bugjetit. Seanca nisi me 27 asamblejës të Nora Kilmendi në emër të grupit parlamentar të lëvizjes vetë vendosje, ta se në këtë bugjet nuk ka vizion dhe është bërë sa për sy e faqe. Nga Lidhja Demokratike u tha se bugjeti është themeli të gjitha projekteve për vitin e ardhshëm, ndërsa jo bëthirje partive opozitare mos ta bllokojnë këtë proces. Edhe Aleanca për Armërinë e Kosovës kundërshtojnë, ndërsa PDK nuk mori pjesë në mbledhje teksa pro buxhetit ishte AKR-e Nisma. Aty u bë ditur se buxheti për vitin 2025 ka vlerën diku rreth 128 milion euro. Sindikat